Të rishikues të nderuar, në këtë segment kemi të ftuar një bashkëdhetar nga Montreali, i cili është themeluesi dhe mbajtësi i një emisioni radiofonik të përjavshëm në gjuhën shqipe në Montreal. Quhet Shkëlqim Tola dhe e kam të ftuar sot në këtë intervistë në Zoom. Shkëlqim, mirë se erdhët në pasqyrën shqiptare. Faleminderit Lir, përshëndetje, të përshëndes fort ty dhe gjithë stafin tat dhe pasqyrë shqiptare dhe je një nga, do të thoja një shqiptarët me gjithë zemër që patriot ku i thomi neve, sepse që të mbash një media në vend të huaja shumë e vështirë, sepse janë shumë kushtet vështira. Të përshëndes fort juve dhe stafin tuaj. Okay. Faleminderit shumë, por sot do të kemi në fokus emisionin tuaj, Arom Shqiprie. Po. Por përpara se të flasim për emisionin, na jep pak informacion rreth personit tënd. Kur ke ardhur në Montreal, me çfarë merresh dhe si të shkoi mendja te një emision radiofonik? Unë po bëj gati 26-27 vjet afërsisht që kam ardhur në Montreal, emigrant si gjithë tjetë. Unë kam marruar shkollën dhe zotë vetëneri, dhe kam marrë emigrant si gjithë tjerët. Dhe këtu jam marrë, jashtë temës time, punës time, jam marrë me ndërtim. Dhe aty jam akoma sot e sajtire, jam duke kam biznesin tim, si gjithë shqiptarët e tjerë, ishim biznes që është jam i vetë pusuar me të dhe jetojmë me të dhe kemi mirë dhe të kënaqur. Lindja e radios është që thua ti, unë bëj shumë, shkojmë shumë me pushime, ikim, dalim jashtë vendit, dhe shikojmë shumë gjëra. Për shembull, mbra, ideja e radios është shumë e thjeshtë, por dhe shumë e trisht, do të thoja, si do thuash ti. Isha, nuk e di a ka mundësi ta them, apo jo, isha në një udhtim në Anglia, në Greqi. Edhe pash një çift shumë i bukur me një fëmijë të vogël gati më të ishte 5-6 vjeç i bukur, një kaçuler, një shqiptar i vogël, po qante. Edhe ame jati i fliste në gjuhë të huaj. Ishin duke kaluar në një post nga për të futur në avion. Ajo fëmija një shqipe të papar tilir, që ishe shumë e qartë dhe pasë për një fëmijë që ishe i vogël. Edhe që thoshte, mami mua ndoj qaj shqip, thoshte, edhe ti mos më thuaj në anglisht gjuhën që thua, unë ndoj qaj shqip, se duat shkoj ke nana dhe ke baba, atje du tri, ke gjyshi dhe me thanë, ke nana dhe thoshte, ke gjyshi dhe ke nana. Edhe atë me lini me ndimje, sepse kem duat të përvesoj, edhe duat e me theks të mathë, sepse gjuha shqipe duk duat të rojnë. Ne po luftojmë që ta gjemë rojnë tonë, se nga vjen shqipja, se nga vim neve, dhe duke arruar, duke u marrë me të pasmen, me të shkurën, të shqipë, po harrojmë gjuhën tonë, shikojmë se fëmi tonë, po ke ka shumë dëshirë të asin gjuhën tonë, edhe ne vetë kemi filluar të ndërlojkojmë. Duhet të bëjmë një punë të patjetër, dhe pra ne arrita që të hapë të radion të paktën që të kemi, në rrallë parë që të flitët gjuha shqipë, në rrallë parë që të kemi një medjë shqiptare, ku do që jemi, aty ku jetojmë neve, mos harro se jemi një komitet, si në Toronto, si Montreal, si në Kanada, në përgjithësi, nuk e di sa ka komiteti i Torontos, po di këtu në Montreal jemi pak të 15.000 veta, me i fjenimi 15.000 shqiptarë, në qarku në Quebecu. Ky komunitet ka nevoj për një sy ose një dritare, mos arrojë se gjithmonë një popull që ka, ose një komunitet që ka medjen, ka dhe veshën, ka dhe syrin, apo jo, ka dhe lajmin. Michel, informohet ky komunitet. Edhe kjo është arsyeja sepse unë arritat të arrinë në përfundim, unë së jam i zanati po ta shikosh, po ta kapë shakshe. Unë nuk jam gazetar. Jam thjesht një dashamirë si gjuhës shqipe dhe edhe një patriot do të afrojsh, nuk e djetë do të kjoja vetë patriot. Pare tanë kanë luftuar shumë për të hapë gjuhën shqipe, kanë luftuar, kanë kaluar oqeane dhe kanë derdhë para nga gjepi që ta mbajnë këtë gjuhë. Kuse neve kemi në platformë në dorë, në tepsi e kemi. Dhe duat që të ale një legaci për vetë time, po edhe për gjuhën tonë, se jo, edhe për pasasit dhe kalamajve tonë, dhe një për të një tonë. Sa emisione keni realizu dhe tani, Shkëlqim? Po ne po bëjmë, i thonë, katër një orë shdo javë, i bje katër javë, kemi 6 muaj, se o do ga i të apërsisht, gati, janë gati 30-20 emisione, që janë në përfundim dhe sipe, për, se unë e mija ime, se unë i kam live, nuk ka script, nuk ka gjë. Është sikur po vjen në emisionin tim, sikur vjen po pi një kafe, e kam thyer në një vizitim familjar me te, por dua që të shpalos virtytet tona, Ilir. Dua të shpalos kush jemi neve. Aty ku jetojmë. Kush jemi neve shqiptarë aty ku jetojmë. Pse gjuha shqipe duhet të flitet? Nuk është tup të flasësh shqip.
Megjithëse e thatë edhe vetë që nuk vjen nga fusha e gazetarisë, gjithsesi emisioni e ka krijuar një strukturë ose një fizionomi tashmë. Çfarë? Do e thoj e ka marrë fëtyrën e ti, e ka marrë bosin e ti, e ka marrë atë, unë jam nga dëtyre i tipi qetë, tipi i gëzuar, shumë tipi, jam dhe i tipi që futëm shumë kullaj me njëzë, dhe i bëj, edhe ku vinë njëzë e kanë qikë vështjetë qimi, më thonë përgatit lutën, them nuk të përgatis, të them, sepse nuk përgatis, sepse nuk jem gazetaj që të tërpës diçka kështu, po unë dikte, unë dua të nxjerr atë që më vjen në studio, ta nxjerr më mirë se vetja dhe të shpalos vërtetësinë, atë që jemi duke folur, atë që jemi duke bërë, aktivitetet tona si kanale shqiptare. Po tash kush emisionet e mia janë emisione im çfarë boshti ka dhe çfarë përcjell, doja të thoja edhe këtë, të në besoj se kishe edhe ti ndërmend, çfarë përcjell ky emision? Ky emision përcjell vetveten tonë dhe të i kushton brezit të parë, brezit parë që kanë ardhur këtu. Sepse brezi parë është brezi më i vujtur, është brezi që ka hedhur themelët dhe gojën e parë, edhe ai brez po harrohet. I duke marrë me punë të përditshme, duke marrë me çdo gjë tjetër e ka harruar veten e vet. Edhe unë besoj se vetë duke futur edhe këngën më na duke i afruar në studion time, edhe kalamajt e tjerë më marrin një herë, më thon xhaxhi çili ose dije që pa bim ka marruar për veterinar ose ka marruar inxhinier. Kupton se duke bërë punë të ndryshme nga ato që kanë përfunduar, nuk e di që vë jati ose ama ka marruar një shkollë të lartë ose është ka e marrë një edukim dhe fëmit këtu fëmit tanë e shikojnë dhe vetë se sa vështirësi e kanë pas prindit dhe i nga këto fëmit tanë mësojnë akoma më shumë për vujtje tona që ti kthejnë ato vujtje tona në një si jipen që cia dhe frutet e veta dhe neve i shkundim dhe i marrë me dorën tonë atë frute kush është familja të fëmit tanë. Si mund ta karakterizosh me pak fjalë gjendjen e shqiptarëve në Montreal, domethënë ekonomikisht, sepse kam përshtypje nga pikpamje njerëzore, janë qytetar kanadez me të gjitha të drejtat që gëzon një qytetar kanadez apo jo. Po sa të integruar janë ekonomikisht, financiarisht në Kanada? Shqiptarët që janë në Montreal janë shumë të kapur. Edhe mos harroj, unë ka bëj një balans afërsisht, nuk e di sa i sakt mund të mund ta them, por po them që 45% janë intelektual në Montreal. Të komunitetit tonë. Edhe plus pjesët tjetër që janë me bizneset që janë të punësuar, vetë punësuar do thoja, sepse shumica vjen nga Shqipëria, po shumica vjen edhe nga vendet të tjera që kanë emigruar më përpara se të vinë në Montreal. Kështu që kjo është një plus akoma, sepse qoftë ti vjen nga Greqia, se shumica vjen nga Greqia ose si vjen nga Italia, me sa diun, kjo është një dan që shikojmë për ditëshme. Kanë ardhur me lekë për xhepa, do të thonë që kanë ardhur, kanë filluar ta hapin biznesin nga e para. Dhe janë integruar shumë, janë integruar në fushën e gjuhës rrallëpar, por shoh shumë shqiptar që kam nëpër që njoh, që kam shumë në rrjetet sociale, po që njoh personalisht, janë inxhinier, janë arkitekt, janë punojnë për avionet, punojnë në për shkolla dhe profesor, dentist, psikolog, ndërtim, janë plot të plot me biznese në për restorante, janë të integruar plotësisht, po të shikosh se unë jam në fushën ndërtimit, janë gjithë me shtëpia e lirë. Kjo do thotë që shqiptari ku aty ku shkon, sidomos ku vjen në vendet të huaja ose ku vjen aty ku emigron, lufton për një shtëpi dhe për familjen apo jo. Edhe aty shikon se sa të ardhur ka ai, do të thotë që ke një shtëpi, do të thotë nuk je se je një njerëz që ke shumë para, po është diçka ku thon njerëzit, ku ke një gur, ke një pasuri. Shqyrgjim të përsa ardhurit në provincën e Quebecut, flasim gjithmonë për përsa ardhurit tanë, shqiptarë, bashkëtetarë tanë, a vinë me gjuhën frënge tashmë të mësuar, apo u duhet të mësuar në ty? Doa ta kategoroja emigracionin në Montreal në tre pika të ta kategoroja. Pike pa është brezi jonë, brezi pa që ka ardhur pa 25 vjetësh, që është pas i dhe gjuhën, po flasë për shumicën, do të kategoroja në të dytën që kanë ardhur të ftuar ose të me viza pune ose të me gjuhën franke. Do të thënë që kanë ardhur nga vendet nga Franca, nga Belgjika, por edhe nga Shqipëria që janë profesorë që kanë marrë me vizë pune ose kanë marrë me aplikim. Pranuar me aplikim. Ose e treta që shikoj tash, po shikoj shumë një ndëndje nga Greqia dhe nga Italia që vinë. Sepse siç duket ekonomia atje ka filluar të asaj. Po aplikimi do dalë aty të thuhet ti, aplikimi që të vish në Montreal, radhë parë du flasë një gjurë shfrenge. Pa gjurë shfrenge nuk fillon do të punë mas mida. Edhe sidomos ka dalë një liqë të shi që në çdo vend duhet të flasë shfrengisht.
është e pamundur që është gjuhë e parë. Kështu që pastaj anglishtet duhet patjetër, kjo është ajo pyetje që thua ti, do të thotë të gjitha sa pyetje që ti duhet patjetër që të aplikosh ose të dish gjuhën prej. Duke qenë një banor për 25 vjetësh i Torontos, po dhe njohës paka shumë jo i keq i Montrealit, mund të them që nga pikpamja klimaterike është një qytet më i ftohtë ky juaj apo jo? I sot po gjeti po. Si përshtatet njeriu me klimën e ashpër të me dimrin e ashpër të Montrealit? Këtë do të kundërshtoj. Pse? Montreali mund të jetë i ftohtë nga klima, po është më i bukur si qytet sepse i afrohet Evropës. Ju mund të jeni më ngrohtë, po jeni më të ftohtë nga ana shpirtërore, nuk e di mund ta them këtë ditë Toronto, se jeni më shumë amerikan. Kurse neve i më shumë, neve i ikim i thumë ati kopshirë dhe këtë qesë të lutëm vazhdoj qik me kopshirë, kurse të gjuve unë kam shumë të rondë, miqë, po, zbët fjallë. Ashtu, a? Neve po, neve besoj unë, se do të fitë edhe unë i qik. Po, po tjetër. Po, të më dhe e kompensoni ftofjen globale me ngrofin njërzore. Shpirtërore, dhe thoja. Po, është më ftohtë, sepse është më veri, është më lart. Po, kohët e fundit me sa më nuk ka qenë shumë ftohtë, por tash i lirë ka ndryshuar shumë koha. Besoj se është kjo koha globale, mi fjalë cikli global që është groja. Po, ka qenë ftohtë, po jo shumë ftohtë. Po, adaptohemi, ne adaptohemi, shqiptarja adaptohet dhe është adaptuar shumë mirë si nga gjuha, po edhe nga klima, po edhe me atë që do të them prapë, edhe me shoqërinë frankofone, jemi adaptuar shumë mirë në jetën sociale të vendit ku jetojmë, mos harroni, jemi me dy gjuhë, jemi frëngjisht dhe anglisht. Unë kam dëshirë që ti informoj teleshikuesit për rolin tuaj në krijimin e kësaj medie nëpërmjet në radhë të parë financimit të drejtë për drejtë. Me sa di, me sa kemi biseduar dhe bashkë, ju keni financuar këtë emision, në më thënë ju paguani çdo javë $100, diku te $25,000 në vit, apo jo? Jam nisur në këtë fem prapë ke pika jote, jam nisur nga të parë tanë që mbrojtën gjuhën Shqipe. Më kujtonë shumë në mend na i që shkonë të uda shprojave, që tu në gjobje që e bravo, ose në infrashe, ose sa në infrashe. E, bravo. Dhe parë tanë kanë hargjuar gjithë pasurinë e tyre për gjuhën Shqipe, nuk e dija më kuptonë. Edhe neve për neve është 25.000 ose 5.000 ose 10.000 është fakt për të për gjuhën Shqipe. Unë e bëj me dëshirë, bëj thash nuk jam gazetar, po jam afruar gazetar, po nuk kam mundësi ta bëj dhe çfarë ta bëj kurse sepse i duan ta bëj me rregulla të ndryshme. Ti e di shumë mirë fushën tate se sa e vështirë është, se sa vështirë ke pasur. Edhe unë them prapë, leku nuk është problem sepse kur ti e gje me zemër, unë e bëj me zemër. Unë harroj çdo të diel, unë le familjen time për të dalë sepse unë kam një të diel kushim. Edhe se ve farë, shqyqy që kam familje dhe kam nusën dhe familje që me kuptonë edhe më kam shtetur në këtë prizëm. Edhe kjo është bukuria e kësaj. Sepse ku ke familje mbrapa te edhe sukses është mbrapa te. Edhe të posteri që keni në shpinë aty, thuhet emisioni transmetohet nga ora 10 deri në orën 11 para ditës të dielave. Po përveç jush, dikush tjetër ka aty që ju ndihmon, kam parë Ermir Dardhën, cili është roli i Ermirit në emision? Po, Ermiri është, po mundohem ta fus në fes ku i të vinë nga në Elbasanit dhe nga Librashti. Ermiri është një nga shqiptarët që është me tërmet një shqiptar inteligent, intelektual, po mbi gjitha patriot. Sepse shikoj nga anë shoqatës se sa është marrë me shqiptarizmin dhe është njëri shumë i qetë, shumë patriot. Edhe ku kam hapë radion, është i vetëmi person që kam nifmuar në... Unë e kam kritiku në radios. A i me thotë qitë të këtu, qitë ma tjetë, se a ishtë, është i pak dhe zemë në radio, këpëton, edhe është kritiku, këtë dhe thoje, mire është kritiku i radios Aron Shqipëria, e i kësa emisioni. Unë i mire në kam mikë, e kam shokë, e ta shi po mundohen të fusë ku hosër me mua, edhe po mundohem, a i po vjen sa po mundet, po unë të thoj që unë e kam ku hosër, kam kraun e djaftë. Në fjellë, jam me plotë i sigur që unë i dite e i lirë, unë nuk do të rinjë gjithmonë radio, se kjo nuk është profesionin im, përte unë do t'ja le një brezit të ri. Dhe e kam në sfid me rinin, i ka thonë, po erdi rinia që kam, ose të vitë dikush, do t'a marrë dhe një orë do t'a ga gjepi që ta kem ekstra. Kem dy orë, një për rinin dhe një me neve që t'hajem i bashkë, në fjellë që ku ka diversitet, ka dhe jetë, ka dhe zhvidim. Vërtet. Që me pak fjalë lirën e kam kritikun e radios dhe kohosin tip vunda thoja, kraun e djatë.
Po komuniteti shqiptar Montreal si e ka pritur nismën tuaj? Komuniteti shqiptar në përgjithësi un kam shumë shikime dhe klikime. Jemi 15.000 shqiptar në afërsisht po t'jap një në Quebec, ëh. Mos harro se un klikime mund të shikoj këtu në direkt, në bifet sa shikoj, ti shikon vetë, ti di vetë se si funksionon i radhë ka një sensor atje. Po shikoj ndryshe, po thosë ka rritur nga 10 te 12.000 pa frikë. Por këto mund të jetë nga Shqipëria, mund të jetë nga Shqipëria, mund të jetë nga Toronto, po mund të jetë edhe komuniteti në se është online mund ta shikosh. E kuptoj. Kupton, është si tip gjus media radio, po gjus media dhe të televizorit. Një tregus i pritjes së mirë që i bën publiku një emisioni radiofonik është edhe numri i reklamave në emision. Keni të tilla? Po, e të do dilja. Bradh parë kam shumë mbështetje të madhe nga komuniteti, sidomos nga qirë, do të cilësoj të kam dhe nga Kosovë, nga Maqedonia, nga Malizi, nga Montenegro, nga Presheva, jam habitur sepse në komunitetet e shoqata tonë janë pak të hapura me njëra të janë të çikë të ndara, por shikoj që ka një vrull, ka një shpirt të bashkimit mes neve këtu në Montreal dhe e them që kam me këtë gojë them që jemi shumë në rrugë të drejtë edhe të duar. Kurse atë në pyetje që po thoja ti është po kam një që më ka sponsorizuar shok shumë të mirë, por që ka të biznes mirë dhe doja ta përshëndet, nuk e dia mund ta them dot në Po patjetër. Po është një nga biznesmenët më të fuqishëm dhe më të mirë këtu me kam tokë ku është Prem Tanushi, ka një mbulenxheri që e përshëndet Sport Fort dhe ai është një nga kyçet më kryesorë që kanë ikur. I lirë me beson, ku momenti që i kam thënë do hap te, ka thënë hec për para se jam rapa. Edhe kam dhe një mentor avdiu dhe ai ka një biznes dhe ai ka ikur zakonisht dhe kam një West Side Store edhe kam shumë reklama që vin janë duke ardhur, po koha është limituar, kam një orë, por ta dezi këtë po se këtë të zgjedh. Me qartë. Dëshiron të shtosh diçka tjetër, çfarë duhet të dinë shqiptarët në Kanada për në përgjithësi për emisionin tuaj? Edhe cilat janë planet për të ardhmen? Megjithëse ju pak a shumë i cekët, në më thënë, si ëndër më duk si kur thatë që do të dëshironi të kishit edhe një orë tjetër për rinin, apo ja? Pa tjetër, pa tjetër. Unë duhet të thoja disa gjera do të kapja në përqosë me lejon, nuk do të akthirë, e kam shumë i na politikë, nuk merë të të në politikë. Por do të ndaj 2-3 pika. Politikanët ose çdo ose qeveria shqiptare ose do të kapë ka ambasada. Do të dinë që ka media në Montreal, në Toronto, diku duhet njihemi si media. Jemi zëri një komunitet i pasqyrë shqiptar edhe radio së vet janë media, pa media nuk ecën dot. Këtu doja të ishte të merren parasysh që këtu në Kanada ka media. Ka njerëz që merren për median, ka njerëz që kanë kushtuar kohë që kjo media të ecë përpara, që të ecë përpara kjo media do nuk do vetëm financim, por do të mbështetë nga ana shpirtërore dhe nga ana e të njohurit. Ne vetë kemi nevojë që të vinë për reklam dikush tjetër të thotë do bëj këtë reklam, nuk dua. E dyta, duhet që shqiptarët që na ndjejnë neve, këto media janë në shërbim të komunitetit. Nuk janë vetë jashtë. Nuk është këtu për të bërë unë emër ose i liri. Këtu është për të njohur vetveten dhe për të mbajtur gjallë atë gjuhën shqipe. Kjo është ajo piksonimi im dhe këtë do arrij. Dua që shqiptarët kudo që janë këtu në Montreal ose në Toronto të dëgjohet zëri atyre. Mos harro, media është fuqia dhe zëri detaje më e madhe një komuniteti që të njihet. Nuk e di. E the shumë bukur. Shkëlqimun të falenderoj për kohën dhe të uroj suksese të përditshme. Ju përshëndes fort dhe jeni papara, di shumë mirë dhe unë të kuptoj shumë mirë se sa vuan se sa do, po të përuroj shumë dhe të gëtë përgëzime dhe jeni papara. Dhe të shala do të takojmë së shpejti bashkë, por të pres Montreal sido që tjetër. Patjetër do të uroj të një vizitë në Montreal shumë shpejt. Suksese i dashur, gjithë të mirat. Faleminderit, mirupafshim, falandej.